Të jetosh në periferi të Durrësit do të thotë të mbjetosh me mbetjet urbane. Grumbullimi dhe trajtimi i tyre vijon të mbetet një ndër problematikat më të mëdha për të cilën mungon zgjidhja konkrete. Aksionet e pastrimit nuk mund ta normalizojnë situatën. Në Porto Romano, previdesh banorët e zonës duhet të bashkëjetojnë me pasojat që vijnë si nga prania, ashtu edhe nga djegja e mbeturinave. Me fillimin e vitit të ri akademik, problemi ndërlikohet, pasi ndotja arrin deri në auditore. Pak kohë më parë, pranë gjykatës administrative është ngritur një padi kundrejt autoritetit vendor që nuk ka marrë asnjë përgjigje konkrete. Ndotja që krijohet nga mbetjet urbane që gjenerohen në bashkinë e Durrësit është një nga shkaktarët kryesorë të sëmundjeve me pasoja të rënda për shëndetin e njerëzit. Asnjë nga premtimet elektorale për asgjësimin apo shndrimin e kësaj sipërfaqeje nuk është konkretizuar deri tani. Pak ditë më parë, Agjencia Kombëtare e Ujësjellës Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së Mbetjeve njoftoi se me procedurë të hapur do të prokurojë mbylljen e vend depozitimit ekzistues të mbetjeve të ngurta Ecopark në Durrës. Për këtë qëllim, buxheti i shtetit ka vënë në dispozicion një fond prej mbi 1 miliard e 684 milion lek, ose mbi 13 milion e 600 mijë euro. Punimet do të zgjasin rreth një vit e gjysëm pas nënshkrimit të kontratës me fituesin e tenderit, i cili do të shpallet në 19 nëntor të këtij viti. Por nënshkrimi mund të shtyhet deri në shkurt mars 2020 pas procedurave të ankimimeve potenciale. Investimi duhet të përfundojë në periudhën gusht-tator të vitit 2021, dhe rezultati përfundimtar i tij do të jetë asgjësimi i fushës së mbetjeve urbane në Durrës.